Drejtori i FBI-së Christopher Wray është shprehur se byroja që ai drejton beson se ka shumë gjasa që COVID-19 ta ketë patur origjinën në një laborator të kontrolluar nga qeveria kineze. Ka disa kohë që byroja federale e hetimit vlerëson se pandemia ka shumë gjasa ta ketë patur origjinën nga një incident i mundshëm laboratorik. U shpreh Wray për Fox News. Kina po bën çka është e mundur për të penguar përpjekjet për identifikimin e burimit të pandemisë botërore. Vioj më tej ai. Është edhe konfirmimi par publik i gjykimit të klasifikuar të FBI-së për origjinën e virusit. Kina ndërkohë ka mohuar se ka patur rrjedhje në një laborator në Wuhan, duke konsideruar pretendime të tilla si shpifje. Komentet e zotit Wray vinë një ditë pasi ambasadori amerikan në Kinë i bëri thirrje atij vendi të jetë më i ndershëm për sa i përket origjinës së COVID-19. Disa studime sugjerojnë se virusi u transmetua nga kafshët tek njerëzit në Wuhan të Kinës, me shumë gjasa në një treg të prodhimeve të detit dhe kafshëve të egra. Tregu në fjalë ndodhet jo shumë larg një laboratori të njohur kërkimor për viruset, që ka ndërmarrë kërkime edhe për koronaviruset.